duhet t'i besojmë, pa marë prasysh logika jonë, logika jonë. E kap ata se kap. Apo me të arriturat tona shkencore, për shembull, a përkrahat apo nuk përkrahat, a përputhet apo nuk përputhet. A është në Kur'an e Kerim? Po, u kri puna. U kri puna. Se ka plot për atyre, për shembull, të cilët më herët, sidomos ka pas, logjikën e qëtë para jetit kuranor. Ashto, logjikën. A dhe, thot ku me di qëfar kuptimi ka deshtot e Allahu me këtë, tash ne vendosim si pas logjikës. Ato jenë mu të zilet, ma. Pra, urdoni tash nëse ka dikush. E qka, ola. Se përbet dhe pevën në zëkum. Ta. Kjo është e kriju me apo stafat për ato njerës të cilët kërë përmendit kjo, kërë të gjenë këtë nuk e besojnë, apo edhe për njerës të kjo normal, po, po. Kjo, kjo pëjmë, në më thonë, për ndu njo, për në këtë botë, është e si sprovë për njerës e të cilët nuk e besojnë, ashto? Po, për ata që e besojnë, është e për forcim, vile i besimit të tyre. Ha, amen na, thonë edhe, e besojnë një gjatë të tilë. Ndërsa për në gjehennem, normal të më thonë do të shijuje çdo kush që e meriton atë dënim. Çdo kush që e meriton atë dënim. Se bova ki për shembull, e kena përmend gjehennemi, i ka shtresat e veta. Gjehennemi ka shtresat e veta. E tash, Allahu e di se, për shembull, a do t'u ajep të gjithve të shijojnë. Unë në transmitimet, për shembull, kur kom lezu, thot se dhe ti ka plon gjenë ato jo besimtarët, mushrikët, jo muslimat, një gjë e tillë. Pse, se me të vërtet kjo është shumë, shumë e rëndë është. Shumë e rëndë, tepër është e rëndë. Edhe prandaj Allahu Xhaleshanu e ka bërë dhe si sprovë. Kështu. Kjo për shumë të nështë, a është atë e të cërtonë për shumë të nështë e jemi një ka hu pejën, apo diçka tjetër? Se... Të pem e ka emin, e cila kokrat e të cilës duken si kokrat e shejtonve, si kokrat e shejtonve. Qëja, unë e thëmë, dhe më të kadhe një termin tjetër, nuk është jo. Pem, se me të vërtet të thejnë, se për shumë të në burak, buraki, së është asë kafshë, asë se, po ha. Burak. E qëla. E në kjo pem, nuk është pem, po që shto është e biseda, në gëpëton? E, bashto është e bratë për tërsirën e folin. Dhe më thonë, pse thu për shemëll, apo pse du është thu është se nuk është pëjmë, shemëll? Pse, se analizohë, për mërëve pëjma, anë të mbije, anis dhe më thonë, rojnin e në rojt të gjehenemit, edhe për sëri dhe më thonë, ajo, të qesët gjithë, atë shto? E, shembol, jo, djetarët të tregojnë se pëjmë është, edhe pse ka njërës të cilët japën komentet e tyne, am kupta, komentet ndryshme, por ma më irë është, am kupta, ma më irë është, si e ka thonë Allah, është, u është shëgjara të lëmë lëune, shëgjara, drum, se sa më irë atë të kursë kërë e kina pas, shëgjara të unë, që këtë të thote, drum, pëjmë, el me l'une e malkuar. A dhe kështë më ra. Kjo është dënim për mos besimtarët. Këtu ka një presi shtë e. Kuptohet e ti se kam përcjene në besimtarët? Si thaj, është dhe më thënë... Për mos besimtarët. Po, për mos besimtarët, por është edhe... Ishtë është pak logikë. Këtu përshihet, po. Përshin ati pari dukun edhe besimtarët, po jo të kjo pëjmë. Normal, do më thëna në besimtarët, do të kemë dënim, dënim, por si duke, do më thëna për transmitime, se kjo do tëtë dënim shumë i rëndë. Dënim shumë i rëndë. Transmitohet se njerëzit, do më thënë, do të kemë nevoj për ushqim. Tekësin e kam të pjesë, besim ta. Pa.
Jopi një krup në përgjene ma shumë, po, pas kësa është. Po, po, normal. Ka pjetë një vitë dhe jopi një krupë. Po, normal dhe më fëndër shëtetën, kalon atë. E tash, Allah u gjëreshan, u e di se sa i ka për në qëka i ka për. Se u me shtresa gjëhenimi. Për shumë, që ka thot, inë në munafikin e fi derkil esfalimi e narë. Munafikët, dyftyrësët, që kanë pas një fakt, dhe më thonë, dyftërsin e besim. Jo që s'kam besu. Pa, jo që s'kam besu. Se kena dhe munafik, musliman. Adham, asu munafik i kina. Munafik, si thot për e mërë sam, shenjët e munafikit që janë, i dhe hadë dhe the, këdhët. Kur fletë, gënjen. Ua i dhe waade, e khlef. Kur premton, nuk e realizon premtimi. Ua i dhe etumin e khan, kur i jepën do jemë amanet, e trathon amanetin. Këto janë shenja që ai person mund tjetë munafik. Ama munafiki mund të jetë edhe munafik. Kështë do thëmë nga jashtë edhe munafik nga besimi. Edhe munafik nga besimi. Do thëmë nuk beson. E tash, a jeti kuranorat e thot, munafikët, që nuk kanë besu, ata do thëmë shtresën e fundit të ta, të gjëhenemit. Ma afer zë kumët. Po që shpa, për të konë munafik, duhet me konë besim to, duhet njëherë me beso, apo? Po, që shumëlej e shumëlej, që po, normal. Gjie beson, fakt, jo, edhe shka, munafik, nuk do thot pa tjetër besone. Munafik do thot e ti të shprehet, apo nga jashtë shprehet si muslimon, në fakt në zemër nuk është muslimon, qafiru. A më përdo? Për shumë, në zdotin se më honë, i beson, e më rrinë dhe një punë. E atër është një fakt i thonë nga jashtë. Në më dhe munafik nga jashtë. Vetëm se aj probleme ka. Se duke ishtu, ato mund vendrejte një fakt, të më thënë munafik tjese, dyftyrës edhe me besim. Hadith i shkëmë, ma ti që e thotë, mërëse një veti e ka besimtari piktirit dreve, vetë mundohet të hekë. Normal se nuk është, në më thënë, vetëm se i ka ato nuk është, se pa besimtar. Por, egziston mundësit, pas taj do më thënë të kalohet dhe ritajo, se gjunahat që të punë bëjë. Se gjunahat, për e mërë sërë allohës e me këtë hadith, dhe më thënë, neve, në i tërheqë vëmendjen, edhe në i tregon dhe më thonë, vetit ati që e munafik, edhe në besim. Së dhe që e ato vetit? Kur fletë, ketë. Pra keni kujdes, mos i kini këto edhe ju, se problemë është e përste. Mund vendërit e, edhe jo që të deklarohësh pa të tjerve se muslimani, anë fakt nuk je muslimani. Urda, fol. Jo, të shumë se kej informacion më pëllot. Po? Gje që edhe CNN-i për një operë të atër që përgaditet në Berlin, në Gjermani. Unë nuk kom dhe gjithë. Kështë me thonë, reagim zyrtar, për shumë kancelarja Gjermani, shteti, papati që është, edhe ato krasimet se dishtë të këti bashkë konkretisht, mirë po në skejnë do të lutë pjesa kur qilet një qërshat, koka e Isës a.s. e përmenet për nga meri s.a.s. e du t'lup një skejnë ati, të shkun me qëllimin e vetë skejnë ku du n'dali, nuk e di, mi po është diskutabili që t'ashtë para asaj, se jam për para drejtës në thojza, konventave, e drejtë e shprejës t'ir, e drejtë e ushtrimit të artit e faktu kjo është artë, në nuk u gjëm t'i ndalim njerët, po edhe reziku nga në tjetër me këtës provat e fundit që kam pas me muslimasit dhe mos. Tash më s'ka t'i shka ma... Unë për shemëll... Ma fakt, bas promës i adhan është një top temë për shemëll që ka plonë CNN-in 5 minuta, 10 minuta reportash, edhe një kancelare disa shteteve kështu reagoj, në dhe nuk më duke punë e bukë. Ndre, në qështë ashtë. Unë për shemëll lidhur me këtë, kom t'i shka për shemëll informata, edhe kom dëgjua dhe djetarët, reagimet e tyne, ka pas, dhe më thërë, reagimet nga shumë djetarë, famësha, që janë.
njëna përshemë një reagim ka qenë edhe i doktor Butit, ishte në televizorin e Budhabi. Ajde më thonë thirte për një dialog të bëhat me papën. Me papën bëhat dialog, ama jo vetëm ki. Më thonë të mlidhen shumë djetarë. Edhe të bëhat më thonë një tryjë zë rumbullat. Edhe të shumë se sa të vërtetë e në të fjallë. Edhe ku i ka pas një jetin e. Ato, sa dhe le përfetësojsh në të do ambasadorë që kanë për një ambasador të vendeve islam. Po, ma thosh, ato janë përfaqësues këtë umetit, apo vetëm i shtetit të shtetër? Jo, jo, ato do të thonë... Ollë, që linin e këtë pak ma këtu të është një sprov, pas të me fjallëve që do në paradidit ma shpejt, që të është ma frish. Se është në pytje opera që do të lutë, të ma atë premierën në Berlin, në Gjermani të këmë pregatit në teatrë. Në atë pjesën e teatrë që do të lutë, sa soj opera, që është dhe muzikë dhe teatrë, ka një skenë momenti ku qilët e qershapi, aktorët që lunë ati, dhe mirët një kohë këndorë, si një kohë këtë putë. E ati është, me thonë, ka kuptimin, me thonë, në të dërguar, ka lodin shumë. Këtë asë për neve është edhe Isa a.s. edhe ati për neve të Musa t'i shkëm, mi po dhe të Muhamedi s.a.s. t'i shkëm. Brek. Buda, krishterizmi, dhe islami edhe kjo, islami. E tash, ajo shumë qështje... Tash të... Tash të në aspektin edhe majron se karikaturat, ose fjallët e fundit, ose një kulminacion qeter ka. Kretë varë, do më thënë, nga cili aspekt kjo merë, të më kumëta. Se ato, shëqo, mundet për shemëll të bëjnë normal, se për ne, kur është në pyqje për shemëll për jameri. Jo, sërë Allah, sëmë, ajo është do më thënë prek se ma... Duket se është edhe... Po edhe, edhe, asë të Isa për shemëll kur është? Ko, ka se unë i po, është 5 karike ishin, alësa... Ato, hiqen prej, sësjenin, hiqen prej qarshafi ku janë pështjelt, ku dhe të luë skena, i aktori që i zhvilloni përgjak që është, edhe i kapa të kokët. Shofën, du të shofën dhe thënë, normal se këto janë përgatitje të fliquna, me një jetit dhe më thënë të këshia. Normal, ajo dihet, 100% dhe më thënë, se jo besimtarët për muslimantë që të puni për një ta. E, dusha të dalë edhe dikun tjetër, djetarët, në përgjithsi, për shemëll, Amr Khalidi, Gjefri, atë natë me Butin ishte, me Abu Dhabi dhe Gjefri, kërkojnë prej muslimonve që në përmet e-mailit të papës të bëhën dhe të shprehin revoltin e tyre, revoltin e tyre të shprehin, edhe e-mailin unë edhe unë e kom të papës. Bile edhe në faqen tonë, në shala dhe të nëzirim, edhe kush nuk di bje fjala anglisht shkruje, e kini tekst, atë e merë atë tekstin edhe e dërgonë. E dërgonë papës. Më në nisën të nuk e kina shumë qartë, këshonë në pëthonë në këtë aspekt. Kushë në papa? Papa është të dhejtë si kryzatë e vëllë. Po. E në aji papa i atërshëm, o ki papa i soqëm. Po, po, po. Vëtë në fatkeci e mare se nuk dullë ti kushë e alishë kjo, dhe që nëshë më thomë va vend qafë djetarëve, se jo ajtë shkojtë përfaqësohet, mi themën pa i gjapëte. Ato e se unë një përfaqësohet se muslimonde, apo ambasadori që ishte gjithështë, pa bërë me dinin, me sen, këtë të këtë më abet që apu të ndorën papës. Të e kësi shkojsh? Pra me thimë dhe kupi thonë dhe kur duesh të takohet ma të dënë lurgjeshin, punën e dinit kushe mbasit thonë të e pa vërteta dhe dhe e ke e vërteta. Se unë jam me vërteta, ajo është e pa vërteta. E jo është të shkojnë këto kej, e në marri zëtë nojësja buthin dorën, ka dalë bërë? Ja, është të normal, nuk bërë. Po, a ka nevoj për shemëll për një dialog, që del e vërteta në shesh, edhe një jetet ati papës, që i ka thonë ato të dalë në shesh? A ka nevoj? Ka nevoj. A dhe prandaj, ajo e normal, ajo jo në e vërtetë. Por edhe të krishterve, se në përmet kësaj bisede, dialogu, vënë edhe dhe të
të vetë disimi, jo vetë disimi, po faktikisht mund thosh edhe të vetë disimi i jo muslimanve, i krishterve, për atë se çka çfarë në jetë ka papa. Se edhe ato thonë ne, për shembull, më rinë, e ndalojmë, ashtu, edhe e dënojmë. Ne, për shembull, ina për dialog, ne ina për ketë, ne ina për atë, ne dhe më thonë nuk kryojmë fitne mes feve. Mi përës këtë kësa jo gjëra, bimë në këndërshime asa që problemojnë. Se ato, dhe të ashtë folëm, së proba është edhe kjo pema që e bënë e njerë se kje. A qartë është se qka do që t'ju silë një otiva, ato apet nuk do t'ju besoj. Në regull, ka për atyre që do të besoj. Në kuptuar. Ka dhe për atyre që te do të mundohësht se a beson për shembol te i e ke pa kur del pa pa që edhe u shtangohen sëjt nga respekti i madh që e ka ndaj ti. Ndaj fjalëve të ti të shenjë të gjëjese. Ashton, thoi za, mdoja. Edesh. Kur se ka ndërta ka edhe njërës intelektual, për shembo. A mon ka edhe munafika. A e di se... Sa kërkon. Nuk është askund. A mon ka edhe për këtive tjerve. E ti tregohat, për shembo, botës. Edhe atyre që jonë dhe më thënë ma racional. Se dikush mendon se fjalet e ati jonë të vërteta. Me të vërtet me shpat Muhammedi sallallahu alaihi wasallam apo islami është pra. Ja me fakte, për shembo. Do të regojnë. A dhe kuptën se bashkë interesant dhe ishte edhe diçka tjetër. Një reagimin i djetarit edhe i sjellte si kundër përgjigje, kundër papës, i sjellte disa të dhona po ashtu nga një djetare gjermane. Po jo vetëm gjermane, por e cila ka lindë po në qytetin e papës. Zigrit Honko e ka emrin e. E ka shkrujt një liber, normal motë e ka shkrujt, nuk o. Një liber, thot, Shemsullah të të la ua në gërb. Arapët ku e kanë përkëthej Shemsullah Arab. Që dhe thot, djeli i Allahut, ajo e ka thonë, djeli Allahut po lind, apo rezet po i leshon në përendim. Rezet i leshon në përendim. A këto nacionaliste? E Arapët, kërë e kam përkëthi, ka thonë Shemsul Arab. A dhe mu që e kom atë liber, libri është i famshëm. Nuk kalon ajo gruja, është anglezi, nuk jo, është gjermane, a dhe nuk është muslimane. Nuk është deklarue, multese, nuk pëdim. Amo këtë rolet, famat që e ka pas për shembol islami, edhe ndikimin që e kalon islami për shembol në zhvillimin, këtë zhvillimet, shkencor, geografiset, kimiset, fizikës, shoqërore, politike, këtë i ka përfshin. Edhe ki, i sjellte për shembol si kundër argument me këto fjalët e asaj shkenstarës, e cila po ashtu ka linë, dhe më thënë, në Gjermani edhe atë në qytetin e papës. E tash, qëka do të thotë? Do të thotë se ka dhe prej jo besimtarve, se Allah u Gjereshonu në thret neve në edhe në ketë, vë gjadil hum billeti hi ahsan. Dhe nëse ti për të rasti, për me hi në dialog, në dialog për me hi, atër normal dhe më thënë, duhet me hi. Miro gjërë, në këtë rasta duhet mund të kënë dikim ma tepër, nëse është imponot këtë dialog që duhet, për shemë, më ndonë që duhet. A është ma tepër e mira që djetartë islam, sëtë mos pjesës lindis, na, që i dimë, ndikojnë që në këtë dialog të inicojnë muslimant, djetartë, ose ulemat që veprojnë ma tepër në Evropë, në Amerikë, e këtë vendet tjera, rasti i kina, për shemë, disa pastoreve, ishë, të cilët sot, për shemë, janë daveqi edhe veprojnë, ndimojnë shumë në këto vene këshu. Të cilët e njojnë edhe pjesën tjetër, ose nga burimi i vetë janë po njëtit nacionalitet, ose e frimës njët që kanë nështë. Pa, qo është, ajë si u shpre, për shemë, doktor Buti. Tha, unë e marë iniciativën për një dialog,
të ulena, edhe kuptohet me disa kushte, edhe kushtet i potencioj. Mos ketë, dhe më thonë, politika mos luja as pakat i kanë ndo një rol, edhe gjëra tjera përmendi. Edhe unë thë, jom iniciator, do të iniciojë këtë punë, që t'i zgjedh edhe dietarët e famshëm. Do të thonë, jo vetë një në dialog, po dietarët e famshëm në botën islame dhe jashtë botës islame që janë. Që i njohëm se me vërtet janë të sinqertë ndaj dinit të tij, edhe kanë do të thonë dert për dinin e islamit, edhe të ulëra të bisedojnë. Normal se atë i kërë të ulëna, ne do të vemë edhe pika tjera. Edhe pika tjera. Por si duket ndaj asgjë, do të thonë.